Një grup prindërish kanë zhvilluar një protestë përpara shkollës nënvjeçare Ismail Qemali, pasi në mënyrë të papritur, fëmijët e tyre që janë këtë vit në klasat e 5-ta të asaj shkolle, duhet ta bëjnë mësimin pasdite dhe jo paradite siç kanë rënë dakord kohë më parë. Një nga prindërit shpreh se ky ndryshim që vjen nga drejtoria e shkollës Ismail Qemali, Erdje Dalaçej, për fëmijët e tyre është absurd dhe kërkojnë që fëmijët ta bëjnë mësimin paradite. Në mënyrë të beftë, krejt papritur, jepet urni nga drejtoresha e shkollës Ismail Qemali për të ndryshu klasat e 5-ta që këtë vit duhet të delnin paradite për të vazhdu mazdite. Ky ndryshim dhe argumenton me gjoja se i kushtet. Kushtet janë të njëjta, është thjesht një këmbim vendesh e dyta me të 5-ten. Dhe kjo bëhet, noshta logjika të qënë, me rregullu ndaj kolege një tjetër që pse mazdite, se mësimi mazdite është i vështirë edhe për mësues, kuptohet, jo më për fëmijët. Ne kërkojmë që të mos ndryshoj. Ai zotia atje për shembull ka pagu lekë edhe sepse djalin për në sport. Po, nëse do ishte mazdite djalit të tij, ai nuk mund ta ndjek sportin. Edhe të tjerë, mas andaj çip orarin e punës, e turnet e tjera janë plot domethën, ose që ndryshon. Paktën hajde keqja më vogël tishte thonë edhe para një viti. Edhe drejtoresha me një propotencë përgjigjet aty. Prindërit do të bëjnë edhe një peticion dhe do t'ia dërgojnë drejtores së shkollës Ismail Qemali dhe drejtorisë vendore të arsimit për të mos lejuar që fëmijët e tyre nxënës të klasave të 5-ta ta bëjnë mësimin pasdite. Ne do të bëjmë një peticion, do të mlidhna të gjithë klasat e 5-ta, edhe do të, në qovë se nuk në realizohet kjo që të dalin fëmijët të paradite në orë si gjithmonë, atëherë neve do të ta braktisim komplet shkollën, do shkojmë në shkolla tjera. Është shumë e padrejtë, është shumë e padrejtë. Arsyeja pse të ndrohen vetëm fëmijët tonë, ta kenë këtë risk shumë e papritur. Ne kemi bërë plane tjera si çdo familje, ne shkojmë punë, i lajmë fëmijët vetëm. Për një tek të drejtoresh, na duhet me prishton planet tona. Edhe me tan kapadaj vlekun e saj thot s'du un. Kështu kam vendosur. A vështë në bëjmë tanë planet tonë, kina tanë punë tonë, kina pagu lek me futë fëmi në shkollë. Për te i ka të sajtë ashe, se lojmë me vazhdu. O do të hekon fëmit, o do të kalojnë fëmit paradite se jashtë regullaj. Star Plus tentoj që të marrë një përgjigja po së qarime dhe nga vetë drejtoria shkollës Ismail Qemali e Rita Laçej, por kjo e fundit nuk denjohi që të bëj asë një reagim rreth kësaj situatet krijuar dhe disa nxënësve të klasave të 5-ta të cilët penalizohen nga ky ndryshim për ta zhvilluar mësimin pas diteve.